Shëndetësia! Pa trafaze, ku ke mujtë me kondë? Do me thonë, kara, Armen Zemaj, edhe shëndetësia është në kolaps total. Qa ka bu Armeni vetia përves që unon, kur ka thirë hojgja? Shëndetësia themeron. Mësë më në, me kësi senë me më zanë mungosh, se të edin që kur duhen e të qesë dzezat një ka një edhe do me thonë, qka të rajtë? Qfarë dzezat e zakë? Me dy këja pësët, po e s'ta krynë? Za herë punë e mëshës, me të ndu se s'ta t'as puas, ju? Për me kry punë veç PDK-ja. A je ty vlaqko që e ke shti djalin tanë punë 6 muj mas lindja si ke dhonë rronë? Po kjo ketë butë ndodhë bre! Qka kam bo ministrat e shëndecis gjatë pandemis? A nashkojnë e ve, tezja sani? Mura tezja sani ju dik, dhe të ordi shkriti në katë isha pa mosk, u mëneke milonë oksigen tizës. Halonë shtosh me dollë me numra, qifta tek, me dollë, të thonë jemi në dyjaftë të fundit kritike. Dhe puna e stendave në Kosovë kënë shumë interesantë.